Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotëri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Mjekët dhe infermierët e Spitalit Rajonal të Durrësit kanë ndërprerë sot punën në shenjë proteste kundër vendimeve të Ministrisë së Shëndetësisë për aplikimin e testimeve. Të grumbulluar në oborrin e spitalit, mjekët kanë bërë të ditur se mbështesin kërkesat e parashtruara në peticionin e hartuar nga kolegët e tyre të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza në kryeqytet. Mjek dhe infermierë të spitalit rajonal të Durrësit kanë zhvilluar një protest për para ambienteve të këti spitali, ku kanë shprehur mbështetjen e tyre për të gjitha pikat e peticionit drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe disa për institucioneve kryesore të shtetit. Peticion ky i hartuar nga një grup mjekësh të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza Tiranë. Nuk jemi kundër ngritjes profesionale, mjekësia jonë në Durrës e ka dhënë shembullin dhe kanë dalë dhe njerëz që me grada shkencore dhe këto gjëra. Por mendoj që të shikohen gjërat e tjera, mbrohet figura e mjekut, të vetë në vend digniteti i tij, personaliteti i tij që përmeret nëpër kamp, të vetë të dihet atyre që punojnë me orë shumëta dhe nuk i paguhen orat, si rojet e natës, ashtu edhe puna e sforcuar, pajisje me medikamente të posaçme të domosdoshme, jo në sasi, por në cilësi, sepse këtu çdohet me çikës. Dhe ne jemi gjithë dakord, të gjithë janë. Janë bo peticionet, janë dërgu të dy dikasterve, po si gjithmonë që dena merë në përkam. Kërkesat kryesore të këtij peticioni, cili përmban 12 pika, konsistojnë kryesisht në kundërshtinë e mjekëve lidhur me iniciativën e fundit të Ministrisë së Shëndetësisë mbi testimin e mjekëve dhe infermierëve në të gjitha spitalet publike të vendit, vënien në jetë të dinjitetit të mjekëve, përmirësimin e kushteve të punës, rritjen e pagave dhe pagesën e orëve jashtëorarit të mjekëve dhe infermierëve. Mjediset e zyrave të Agjencisë së Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale në Durrës janë përfshirë nga paniku sot në mesditë pasi një person ka qelluar me armë zjarri. Burime zyrtare policore bëjnë të ditur se një njeri ka mbetur i lënduar, por jo nga arma e zjarrit. Mësohet se shkaki i përdorimit të armës së zjarrit është bërë një konflikt mes dy personave, të cilët prisnin në radhë pranë sporteleve të Aluiznit. Njëkohësisht bëhet e ditur se personat e përfshirë në konflikt janë identifikuar, por të dhënat ende nuk janë bërë publike për arsye hetimi. Një plagosje me armë zjarri ka ndodhur mes ditën e sotme në shkallët e godinës së prefekturës, saktësisht për para hyrjes në zyrat e Aluiznit Durrës. Ngjarja ndodhi pas një debati nisur mes dy personave, duke agravuar deri në përdorimin e armës së zjarrit në hyrje të zyrave të Aluiznit. Me njerë në vend ngjarje kanë mbritur forcat e policisë së shtetit, duke vijuar me veprimet e para hetimore që lidhen me këtë ngjarje. Lidhur me këtë ngjarje të ndodhur përpara zyrave të Aluiznit Durrës, kreu i këtij institucioni Flamur Gjuzi në një dalje të tij përpara mediave ka saktësuar se kjo ngjarje ka ndodhur jashtë zyrave të Aluiznit dhe nuk ka asnjë lidhje me punonjësit e këtij institucioni. Kjo ngjarje, siç do ta vërtetojë edhe më vonë dhe policia e shtetit, e cila po merret me zbardhjen e ngjarjes, pasi është organi kompetent që merret me këtë punë, ka ndodhur jashtë ambienteve tona, nuk ka lidhje fare me punën e institucionit tonë, me asnjë punojës të institucionit tonë, por thjesht, me sa kemi djeni dhe me sa kemi bashkëpunuar dhe me policinë e shtetit, është një gjaj që ka ndodhur me disë dy qytetarve që nuk ka lidhje fare me institucionin Aluizit. Aluizmi Durrës siguron qytetarët që puna vazhdon. Puna vazhdon si zakonisht. I gjithë institucioni është në punë dhe është pritë e qytetarët, siç e keni parë dhe vetë, ose siç do ta shikoni dhe vetë që puna vazhdon qetësisht dhe pa asnjë problem. Mësohet se pas hetimeve të para të policisë së shtetit, shumë shpejt do të sqarojnë në detaje edhe rrethanat e kësaj ngjarje të ndodhur përpara zyrave të shtetit. E ndërkohë në këtë dalje para mediave lidhur me veprimin e kryeministrit Edi Rama në Shijak, i cili më 14 shkurt shpërndau disa leje legalizimi banorve që kishin aplikuar, Osman Stafa tha se ajo që kryeministri ndërmori në Shijak ishte vetëm show, pasi pjesa më e madhe lejeve të legalizimit që ai dorëzoi në të vërtetë nuk ishin miratuar ende. Partia Demokratike në Durrës ka shpallur sot fillimin e procesit të përzgjedhjes së propozimeve për nga ku do të dalë edhe kandidati i kësaj force politike për kreun e bashkisë së Durrësit në zgjedhjet vendore të 21 qershorit.
Kryetari i degës e Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, ka bërë të ditur në një prononcim për mediat se kjo forcë politike ka tashmë në dorë udhëzime të ardhura nga Tirana, udhëzime këto që do të rregullojnë gjithë procesin e propozimit të kandidaturave me qëllimin e daljes me një kandidat i cili, sipas Stafës, do të jetë edhe kandidati fitues. Në lidhje me zgjedhjet për kandidatin për kryetar bashkie, kanë ardhur udhëzimet e para. Nga qendra, Partia Demokratike, që këtë javë do të startojë procesin konform udhëzimeve. Për gjithçka, ju konfirmoj dhe siguroj që do të jeni në DNI nëpërmjet zyrës së shtypit të Partisë Demokratike, kontakt të cilin mund ta kemi brenda ditës së mërkurë bashkë me ju, për të shpjeguar në detaje procesin dhe formën dhe ecurinë e këtij procesi. Në mungesë të një forumi ku do të adresohen propozimet për kandidatët e mundshëm, personat të ndryshëm jashtë dhe brenda Partisë Demokratike kanë shprehur vullnetin e tyre për të qenë kandidat. Por tani, me fillimin zyrtar të procesit të përzgjedhjes së kandidatit, vullnetet e gjithë secilit do të kanalizohen në forumet e Partisë Demokratike. Kreu i Demokratëve në Durrës, duke pranuar gjendjen e krijuar dhe vullnetet e shprehura, sqaroi se deri tani pranë forumeve të Partisë Demokratike në Durrës nuk ka propozime zyrtare. Ndërkohë që shtoi edhe se pasi të mblidhen propozimet në bazë të procesit që do të nisë së shpejti, vendimarrja finale i takon forumeve të Partisë Demokratike në bashkëpunim me forcat e tjera politike opozitare. Ju duhet ju siguroj dhe konfirmoj që në takimin e fundit që pati strukturët e Partisë Demokratike në kryesi, asnjë nga anëtarët e kryesisë nuk ka shfaqur interes, vullnet dhe dëshirë para kryesisë, organi më i lartë i strukturës Partisë Demokratike Dega Durrës për të marrë iniciativën për të kandiduar, pavarësisht se ky proces nëpërmjet udhëzimeve të ardhur nga qendra është në fillim të saj. A do të jetë duka profesorë studentë? Mund të jetë duka dhe mund të jetë çdo kush tjetër, janë forumet e Partisë Demokratike të cilët kanë autoritetin e kësaj vendimarrje. Cilësova që Partia Demokratike në bashkëpunim me aleatët është në një proces goxha pozitiv për të zgjedhur kandidatin fitues. Kjo është një mision dhe një detyrim në emër të qytetarëve dhe të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. E ndërkohë në këtë dalje para mediave, kreu i Partisë Demokratike në Durrës ka denoncuar edhe veprimin e kryeministrit Edi Rama në Shijak, i cili shpërndau disa leje legalizimi banorve që kishin aplikuar. Sipas Osman Stafës, ajo që kryeministri ndërmori në Shijak ishte vetëm show, pasi pjesa më e madhe e lejeve të legalizimit që ai dorëzoi në të vërtetë nuk ishin miratuar ende. Jam sot para jush për të denoncuar shohën e radhës që kryeministri Rama realizoi me datën 14 shkurt në qytetin e Shijakut në lidhje me procesin e famshëm të legalizime falas të rilindjes Rama Meta. Me 14 shkurt, një ditë goxha interesante, Rama zgjodhi që të ndërtoj shohën e radhës në Shijak. Ju referua prallove të famshme arabe, të 1001 prallove të famshme arabe, në lidhje me legalizimet e 1001 banesave, ndërtime pa leje nga 90-ta deri në 2015-ën. Nga 14 shkurti deri më sot kanë kaluar disa ditë. Për hirë të vërtetës, kam pranuar në çdo komunikim me ju për gjejsin dhe problematikat që ka patur ky proces në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike. Ku Partia Demokratike, me përgjegjësi dhe me koshiencë, ka marrë përgjegjësinë e saj për ecurinë e dobët të këtij procesi, duke kërkuar ndjes qytetarëve shqiptarë. Por që ndodhi në Shijak me 14 shkurt, me 1001 prallat e famshme arabe të kryeministrit Rama. Në realitet të ndëruar gazetar, janë afërsisht 300 praktikat të plotësuara, nga të cilat 138
kanë shkuar në hipotek. Dosjet e tjera, pra 701 dosjet e tjera, nuk janë punuar në mënyrë kategorike fare, nuk janë prekur, që do thotë janë dosje bosh. Pra një kryeministër që vjen udhëton pas dështimit të masave të marra për përmbytjet në jug, tenton të bëjë show në radhës në shjak nëpërmjet legalizimit. Kjo është një realitet. ...96 miliard lek do t'jepen për sterilizimin e veglave kirurgjikale dhe desinfektimin e sallave të spitaleve dhe do t'jepen klientëve të preferuar të qeveris me një procedura pak transparente, kështu ka deklaruar sot në një dalje para medjave nga Selia Blu, sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike Grida Duma. Ajo ka theksuar se kjo shumë që e te kalon disa herë koston e këti shërbimi, duke qënë kështu një abuzimi pastër me fondet publik. Partia Demokratike ka denoncuar sot për mes sekretares për marrëdhëniet me publikun Grida Duma abuzimin që pritet të ndodhë me prokurimin e shërbimit për sterilizimin e mjediseve dhe pajisjeve spitalore. Bëhet fjalë për një nga tenderat më të rëndësishëm të spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Në fakt, një nga tenderat më të rëndësishëm të jetës së njeriut, ka thënë Duma. Më tej ajo ka theksuar se këto luhatje në transparencë janë pasqyrim i asaj çka qeveria di sa shumë e rrezikshme është të planifikosh një koncesion të dyshimt me shifrën e 96 miliard lekëve. 96 miliard lek do t'jepen për sterilizimin e veglave kirurgjikale dhe desinfektimin e sallave. Këto 96 miliard lek do t'jepen më 30 mars për klientët e preferuar të qeverisë me një procedurë as pak transparente. Aktualisht ky shërbim kryhet në shifra shumë të vogla dhe madje me përgjegjësi më të madhe, ka shtuar Duma, duke sqaruar më tej se 96 miliard lek janë një shumë që tej kalon disa herë koston e këtij shërbimi. Sipas specialistëve të fushës, norma e fitimit në këtë rast është të paktën 70%. Pra miku i Edi Ramës që do të fitojë këtë koncesion do majmet me të paktën 67 miliard lek, ka shtuar sekretarja e marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike. Mungesa e transparencës është premisa e parë që tregon se 96 miliard lekët janë projektuar tashmë dhe fituesi me siguri është paracaktuar. Por sikur dëmi të ishte vetëm miliardat e lekëve, kjo do të ishte një pjesë e së keqes. Dëmi është edhe më i rëndë, sepse ky koncesion i zëvendëson profesionistët që të paktën sot mbajnë përgjegjësi ligjore me një operator privat, çka krijon më shumë pasiguri shëndetësore. Edi Rama po lëshon një pas një të tilla koncesione, një pas një po ndan të tilla shumë amaramëndse me miqtë e tij. Duma ka deklaruar se Partia Demokratike i kërkon qeverisë të tërhiqet nga ky projekt abuziv dhe korruptiv. Ne i bëjmë dije sot kryeministrit dhe ministrit të shëndetësisë se kur drejtësia të vijë do të mbajnë përgjegjësi për shpërdorimin dhe abuzimin e pafrem e paratë e qytetarëve të vendit, ka thënë në fund të deklaratës së saj sekretarja e marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike Grida Duma. Një familje me 4 antarë në qytetin e Burrelit jeton me vetëm 4.000 lekë të reja në muaj ndihmë ekonomike. Prindrit janë invalid, por prej muajsh ende sa në zyrat e bashkisë së Burrelit dhe sa në zyrat e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, pa mundur që të gjenë zgjidhje. Kryefamiliarit nuk i japin pensionin e invaliditetit dhe familja e tij e zhytur në borxhe nuk është në gjendje as të kujdeset për fëmijët. Le të ndjekim materialin e përgatitur nga televizioni MAT. Familja Ago në qytetin e Burrelit prej muajsh endet në zyrat e shtetit në kërkim të një pensioni social. Kryefamiliari Zamir Ago në një intervistë të dhënë për MAT Televizion shprehet se prej muajsh troket në dyert e sigurimeve shoqërore dhe në ato të bashkisë Burrel në kërkim të një zgjidhje për problemin e tyre. Me vetëm 4.000 lek ndihmë ekonomike, kryefamiliari Zamir Ago thotë se nuk mund ta përballoj jetën, pasi edhe dhomën ku jeton familja e tij e ka me qëra 5.000 lek në muaj. Ago shprehet se në këto kushte është futur borç deri në fyt për siguruar një kafshat buk. Unë kam dalë këtu për me kërku si jam invalid unë gruja, e vetë jam invalid, kam kërku për me dalë invalid, po mu nuk më kanë suhe dosin në kempe për orë,
kempe bërë ma ka këthuj dosjen e pa grup, sepse nga të thanë që kjo dosjen nuk takota me arë atje, ka kempi I Borrelit, rreth I Borrelit. Kempi Borreli ka thanë shko shëgërimi shëshërore, shëgërimi shëshërore të bashkia, bashkia shëgërimi shëshërore, kam gjenë me dy kalamajte me grup të lujtë lulishën bashkia shëgërimi shëshërore. Asi dhe zgjede që kam zgjede, kun. Unë kam 20.000 lek njime ekonomika, unë veti kate jetoj me një dhomë, paguj drita ujë, nuk kam mundësi as me pagu as sera në shpisë, jam I sera me 50.000 lek, sera mujtë. Kusht njapin për se bab zotit, me bërës, kam marë bërës, kam him bërës dhe në fytë, se jam I zotit as mila bërësit. Ndërsa bashortja e Zamir Agos Hasia shprehet se as dy fëmijët e vegjël nuk I çon dot në Kopërsht, pasi nuk mund të paguajë tarifën që ka qëndrimi I tyre në Kopërsht. Hasia thotë se jetojnë me lëmoshën e të tjerëve dhe me borxhe. Fëmijët I kam paçur në Kopërsht, s'kam bu mu dhon asnjë gjë, asnjë të ardhmë. Me lisë, me borxhe, vim me borxhe. Çfarë se jetoj? Burrismo, tu dalim për ditë, çat bëjmë pa punë, pa asnjë të ardhmë, pa asnjë gjë. Të dimi smon, lekë smorim asnjë gjë ajë. Të di invalidë? Të di, ma për apel për dim që të në ndimbejnë borrin që e invalidë dhe mu. Edhe shta dy fëmijë. Pyet me pisha të zonës së matit rezikojnë të zhduken plotësisht pas janë prekur nga një parazit dëmtues. Specialistët e shërbimit pyjor kanë dhënë alarmin pas I kanë konstatuar prezencën e parazitit në afro 4600 hektar me pyje. Ndërko, përgjigja e Ministrisë së Mjedisit ka qene pamjaftueshme pas I ka planifikuar fonde dhe materiale për spërkatjen e pishave në një sipërfaqe prej vetëm 250 hektar. ...4600 hektar pyje e pish në rrethin e matit rrezikojnë të zhduken pasi janë prekur nga sëmundja e procesionares. Shqetësimi vjen nga shërbimi pyjor mati cili ka konstatuar prekjen e të gjithë kësaj sipërfaqeje, nga I ashtë quajturi krimbi pishës. Përgjesi I drejtorisë shërbimi pyjor mati Driz Klosi në një intervistë dhënë për Mar Televizion, shprehet se gjithë sipërfaqja me pish është e prekur nga procesionaria. Procesionaria pishës nuk është sëmundje pas dëmtohës, është mjaftë të përhapur për I vitish në vendin tonë, është e përhapur një pyjete e pishës, po thuj se ajo është një dëmtos që prek gjitha pishat, por më teksor, si dëmës në vendin tonë, është pisha e zejës. Në rrethin e matit kemi rreth 4.590 hektar pish, nga këto 1.500 kemi artificiale dhe pisa tjetën e naturale. Nga studimet tona është rritë, këto është një përhapje masive e këti dëmtosi në pyjete e pishës. Por çfarë është në vetë vete procesionarja? Si pas klosit, ky parazit bimorë ndryshon formën e ti në disa cikle, ku nga vez kalon në larvë, nga larva kalon në krimbë, në tokë e më pas kthehet në flutur. Procesionarja është shumë rrezikshme jo vetëm për pishën, por edhe për njeriun nëse bie në kontakt me të. Procesionarja ka është një dëmtosi ka ciklin e vetë biologjik. Ajo shfaqet si po ta fillojmë që në këtë momentin që flasim ne është në qeska të veta në fundin e muajit mars ajo del nga qeska rrëshqet dhe bjen në tokë futet në tokë dhe për një periudhë deri në korrik ajo rrin në tokë më vonë në periudhën e korrik kthehet në flutur arrin të prodhoj 150 dhe 300 vezë dhe këto I vendos në për degat e pishas. Pasë nëjë në fundin e, në periodin në fundin e gushtit, fillim I satorit, këthajat në larvë, larvat e kësaj ushqihen me halat e pishës. Ndërka që këto dit ka njësur zbatimi një projekti financuar nga Ministria Mjedisit për të eliminuar procesionaren nga rreth 250 hektar pyje në të gjithë qarë kundibur, ndonë se si përfaqja vetëm në rrethin e matit është 4600 hektar. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Rajoni Puljas u largua me sukses nga pjesëmarrja në panairin ndërkombëtar të turizmit që organizua javën e kaluar në Milano. Më shumë se 100 vende të ndryshme të botës u përfaqësuan në panair dhe rajoni Puljas kishte zgjedhur agroturizmin dhe kulinarin si dy pikat e veta të forta për të tërhequr sa më shumë vizitor. Interesi I treguar nga agjencitë ndryshme turistike për Puljan ka bërë që optimizmi për sezonin turistik të këtij viti të jetë I lartë.
Pulja është larguar nga panajiri ndërkombëtar i turizmit me optimizmin se sezoni i këtij viti do të jetë shumë më i mirë se sa ai i vitit të kaluar. Panajiri ndërkombëtar i turizmit, i cili organizohet çdo vit në Milano të Italisë, është ndër eventet më të mëdha në shkallë botërore, duke mbledhur dhe bashkuar në një çati ofertën turistike të vendeve të ndryshme të botës me biznesin që operon në fushën e turizmit. Rajoni i Puljas u prezantua me një pavion të veçantë, pikërisht me qëllimin për të ofruar një alternativë sa më konkrete sa më të veçantë me objektivin për të joshur agjenci turistike që gjithnjë janë në kërkim të eksperiencave të paharruara për udhëtime turistike që ato organizojnë. Dhe me të veçantën në mendje, rajoni i Puljas ishte përqendruar tek agroturizmi dhe kulinaria, dy element shumë të rëndësishëm të zonës. E nisur nga interesi i treguar nga agjenci turistike, optimizmi i komunitetit të biznesit që pret turist dhe i drejtuesve rajonal të Puljas është i lartë. Shumë nga vendet e Evropës qendrore dhe veriore ishin të interesuara pikërisht për klimën mesdhetare të Puljas dhe për eksperiencat që ata do të gjenin gjatë qëndrimit pranë fermave të ndryshme që tashmë janë shndërruar edhe në hotele për pritjen e vizitorëve apo edhe pranë kantinave të verës, të cilat ofrojnë ditë të paharruara. Por edhe ushqimi shumë i veçantë i zonës nuk mbeti pas, edhe ai u pëlqye shumë. Për këtë arsye e për kontaktet që u vendosën, gjasat janë që ky do të jetë viti i kthesës për turizmin në Pulja. Një bomb ka shpërthyer gjatë një marshimi paqe në qytetin Kharkiv në lindje të Ukrainës. Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ka akuzuar haptas i Moskën për këtë sulm, duke thënë se armiqtan janë duke përpjekur të destabilizojnë vendin. Forcat e sigurisë në Kharkiv kanë arrestuar 4 persona, ndërkohë që kanë bërë të ditur se para organizimit të sulmit me bomb, ata ishin trajnuar në Rusi. Zyrtarët në Kiev kanë njoftuar edhe për sulme të tjera, duke shtuar frikën e përhapjes së më tejshme të konfliktit në Ukrainë. Dy të vdekur dhe 10 të plagosur është bilanci më i fundit i regjistruar në Ukrainë. Kjo ngjarje ndodhi gjatë së dielës në kohën kur në Kharkiv, qyteti i cili ndodhet në skajet e zonës së konfliktit në Ukrainën lindore, gjatë një marshimi në respekt të armpushimit. Gjenerali rus Aleksandr Lentsov, i përfshirë në implementimin e ujdisë arritur në 12 shkurt në Minsk, pohoi se rebelët kanë planuar të nisin të rreqen armatimeve të rënda nga via e frontit. Gjithsesi, 2 persona kanë mbetur të vdekur dhe 10 të tjerë janë plagosur pas shpërthimit një bombe ditën e diel. Një jashtëquajtur marshim digniteti është mbajtur sot në kujtim të viktimave të snajperve gjatë protestave të shkurtit të kaluar. Por tubimi patriotik i zhvilluar në qytetin e dytë më të madh të vendit, Kharkiv, është shënuar nga dhuna. Sipas zyrtarëve ukrainas, bëhet me dije se forcat e sigurisë kanë arrestuar 4 persona të dyshuar si autor të sulmeve të fundit në vend. E ndërkaq bëhet me dije se qeveria dhe rebelët në lindje të Ukrainës kanë arritur një marrëveshje për të larguar nga fronti i luftës arsenal në rënd ushtarak. Në rastin më të mirë, nëse nuk respektohet pakti, ky proces do të zgjas deri më datën 8 mars. Deri më tani, pavarësisht marrëveshjes së dytë të Minskut për rivendosjen e paqes në rajonet e Donjeckut dhe Luhanskut, në Ukrainë janë raportuar luftime mes rebelëve dhe ushtrisë. Në kuadër të këtij pakti, të dy palët e përfshira në konflikt kanë shkëmbyer 191 të burgosur lufte. Qeveria greke është duke përgatitur planin e masave të cilin do t'ja paraqes Bashkimit Evropian me qëllim shtyrjen e afatit të shlyerjes së kredisë dhe përfitimit të këstit të radhës së financimit të miratuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Evropiane. Para pak ditësh Bashkimi Evropian ra dakord që të shtyjë për 4 muaj afatin e pagesës nga Greqia, por kërkoi nga Athina marrjen e masave konkrete. Nën presionin e kohës, qeveria greke do të prezantojë të hënën para kreditorëve europian listën Cipras të reformave ekonomike që vendi ka ndërmend të ndërmarrë në këto 4 muaj, zgjatje të borxhit nga Banka Qendrore Evropiane dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Në rast se ekspertët europian aprovojnë këto masa shtrënguese nga pala greke për imëkëmbjen e ekonomisë, atëherë hyn në fuqi pakti për zgjatjen me 4 muaj të borxhit grek.
Ne jemi besim plot se këto reforma do të aprovohen, ato I shërben Greqisë në mënyrë që vendi të ketë një rritje ekonomike të qëndrueshme, tha ministri I financave Varoufakis. Pas së negociatave me Tsipras dhe Merkel, ministrat e financave aprovuan kërkesën e Athinës zyrtare për t'i dhënë 4 muaj të tjerë, afat ky që do të përdoret nga Greqia për të negociuar terma të reja ekonomike për shlyerjen e borxhit prej 240 miliard eurosh, sot përpara kreditorëve listën e reformave, fal të cilave synon të siguroj zgjatjen me 4 muaj të ndihmës ndërkombëtare. Sipas marrëveshjes së arritur me anëtarët e Eurozonës në Bruksel, 23 shkurti është edhe afati fundit që Athina të paraqesë propozimet e saj tek Trojka, e cila do të vendosë nëse vendi e meriton të përfitojë zgjatjen e programit. Në këtë listë do të përfshihet masa për luftimin e evazionit fiskal kundër korrupsionit dhe kontrabandës, një administratë publike më eficiente, por Greqia gjithashtu duhet të përmbahet kërkesave për masa të ashpra që janë përfshirë në marrëveshjen origjinale dhe të mos ndërmarrë veprime të njëanshme që kërcënojnë stabilitetin financiar. Sipas analistëve, një dështim I marrëveshjes do të rikthente frikën për daljen e Greqisë nga Eurozona. Gazeta gjermane Bild, që citon burime pranë qeverisë greke, raportoi se Athina synon të sigurojë 7.3 miliardë euro fal masave kundër personave që nuk paguajnë taksat, por veprimet e fundit të kryeministrit Tsipras kanë shkaktuar pakënaqësi edhe brenda partisë së tij Syriza për shkelje të premtimeve, siç ishte ai për mos përfshirjen e mëtejshme të vendit në programin e ndihmës. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni dhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 050 2901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.